autonomin e Kosovës, por sigurisht që ekonomia është baza që mban çdo shtet. Sa preket Shqipëria nga ky vendim i qeverisë së Republikës së Kosovës, pasi në kufin e kemi raportuar këto 2-3 ditë e fundit pas vendimit, sidomos të morin kemi radhë gjata të kamionëve. Kam në një lidhje të drejtë për drejtë Skype në këto moment Alban Zusin, kreu në shoqatës e eksportuesve. Zoti Zusi, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që gjetët kohën. Zoti Zusi, sa ka ndikuar kjo, sidomos për biznesin në Shqipëri, për eksportuesit tan, vendimi i qeverisë Kosovës për ndalimin e kamionëve serb apo me targa serbe të cilët hyjnë në kufit Kosovës? Pa diskutim që kjo ka ndikimet e veta, ka ndikimin e drejt për drejt, por ka edhe ndikimin psikologjik, por unë do të thoja se politika duhet jetë e kujdesshme, jo vetëm politika jonë, politika në përgjithësi, politika rajonale duhet jetë e kujdesshme, sepse në fund fundit nuk duhet humbasin fokusin kryesor të qëllimit që ka politika, që është përmirësimi i jetës së njerëzve, përmirësimi i jetës qytetarëve, ulja e kostos së jetesës së njerëzve. Dhe kur veprimet fillojnë dhe krijojnë kosto për jetën e njerëzve, për jetesën e njerëzve, fillojnë e krijojnë vështirësira në çarkullimin e veçanërisht në çarkullimin e lirë të madhrave, atëherë unë mendoj se politika duhet ulet të reflektojë. Pa vënë në diskutim absolutisht asgjë nga qëllimet që ka politika për interesat e saj kombëtare. Edhe unë jam pjesë e kombit dhe pajtohen në çdo lloj qëndrimit i cili mbron interesat kombëtare, por është shumë e rëndësishme që të jemi edhe shumë të ndjeshëm dhe të kujdesshëm ndaj politikave ekonomike dhe kur e kuptojmë që ato po bëjnë efektin e gabuar ose efektin e papritshëm, efektin e pakalkuluar, duhet kemi kurajën dhe qytetarinë që të tërhiqemi mbrapsht. Unë besoj se kjo historia me trailerat, me kamionat, me targa serbe u bë si një lloj presionit ekonomik ndaj qeverisë serbe për t'i thritur mendjes, për të mos kaluar në, le të themi, në politika destabilizuese, por besoj se dëmi që po jep ose impaktet ose efektet nuk janë ato që priteshin, sepse në fakt po cënohen më shumë interesat e bizneseve shqiptare, interesat e bizneseve kosovare. Keni shifra për shembull ju si shoqat eksportuesish, pra sa është dëmi, le të themi, i interesit shqiptar, i prodhuesve shqiptar? Ju e dini që me shifra edhe instati shpesh herë është pa përsisht, publike, pra nuk është se kemi shifra, por ne kemi pamje që ju transmetoni si media atje, kamionat të cilët blokohen, edhe shoferët tanë na kanë informuar, edhe partnerët tanë, njerëzit me cilët bashkunojmë, na kanë informuar se sa janë që janë me vjetra për konson me qindra. Një pjesë e mirë e tyre kanë devijuar, nuk janë atje. Ka shkuar në Malizi. Kanë devijuar drejtim, po, por natyrshëm që devijimi i drejtimit do të thotë një kosto e shtuar, sepse nuk është se rruga e Kosovës zgjidhej rastësisht. Zgjidhej sepse ishte një kosto më oportune, le të themi, për të transportuar. Në momentin që ne zgjedhim Malinezi apo zgjedhim Maqedoninë, pa diskutim që problemi në një farë mënyrë është zgjidhur, bllokada, le të themi, në një farë mënyrë është anashkaluar, por është anashkaluar duke rritur koston e produkteve shqiptare. Dhe unë nuk besoj se efekti që ka dashur të prodhoi qeveria e Kosovës është që të cënoi interesat ekonomike të, le të themi, të bizneseve shqipfolse. Po kjo po ndihet, sepse ne jemi në kulmin e sezonit të eksportit, sidomos tek bujqësia, tek zarzavatet, ne dim që pothuajse shumica merren nga Serbia dhe nëpërmjet këtyre kamionëve serb ato ndoshta edhe eksportohen dhe në vende të tjera, siç janë Çekia apo vende tjera. Prandaj e thash pak më përpara që politika merr vendime, ka një pritshmëri të caktuar për ato vendimarrje. Dhe në momentin që kupton që pritshmëria nuk po realizohet, pra nuk po cënohen interesa ekonomike të sipërmarrjeve serbe, po cënohen interesa ekonomike të sipërmarrjeve shqiptare, atëherë impakti, efekti nuk është ai që pritet dhe me njëherë duhet ndryshuar, nuk mund të vazhdojmë me kokëforci në vijimin e një politike, le të themi, thjesht e kemi thënë dhe s'po tërhiqemi mbrapsht. Kur e shohim se ajo krijon probleme, pa diskutim që duhet të tërhiqemi mbrapsht. Në fund fundit, vendimarrjet politike me karakter ekonomik, nuk them se nuk duhen ndërmarrë, ka momente të cilat duhen ndërmarrë, sepse
e detyrojnë politikën të tërhiqet nga disa pozicionet gabuara dhe ndoshta disa masa të karakterit ekonomik marra nga qeveria e Kosovës edhe mund të impaktojnë në ndryshimin e pozicioneve politike të qeverisë së Beogradit, por në rastin konkret unë besoj se impaktet e kësaj vendimmarrje të qeverisë Kosovës nuk përcënojnë interesat ekonomike të qeverisë të kombit serb, por përcënojnë interesa ekonomike të qytetarëve dhe të sipërmarrëve shqiptar. Prandaj them që duhet reflektuar më një herë, nuk duhet të vazhdojmë do thoja me një lloj kokforcie për të qëndruar vendimit ton, sepse nuk është dobishme. Zoti Zusi, acënohen marrëveshjet që këto kompani, për shembull, prodhuesit shqiptar, eksportuesit shqiptar kanë me kompani serbe apo dhe kompani tjera tuaja, të cilat bëhet transporti nëpërmjet këtyre kamionëve, që këto marrëveshje, le të themi, pra të rrezikohen për shkak të vonesave në dorëzim? Po, problemi i parë është një herë që kompanitë serbe tashmë nuk po pranojnë të marrin porosi për të punuar me madhra shqiptare. Pra, efekti i parë ky është. Ne nuk i kemi zgjedhur rastësisht qoftë kompanitë serbe, qoftë maqedonëse, qoftë malazeze. Ato zgjidhen sepse në momente të caktuara ofrojnë një le të themi një transakcion më me interes, le të themi për produktet shqiptare dhe për sipërmarrësit shqiptar. Në momentin që ato fillojnë dhe refuzojnë, sepse asnjëri nuk ka interes si të çojë kamionin dhe ta lëri dy javë pa lëvizur, përveç se në qoftë se biznesi shqiptar do t'i paguaj gjitha kollekososh, por në momentin që ato refuzojnë, sepse natyrshëm që asnjëri s'bie dakord t'i paguaj këto kosto, atëherë bie që bizneset shqiptare duhet gjenë alternativa tjera që janë më të shtrejta. Dhe siç ndodh gjithmonë në rastet kur ka deformime të tregut për motive jo tregtare, dhe ky është një deformim i tregut për motive jo tregtare, nuk i vën diskutim, nuk i parajykoj fare motivet, qëndrojnë, janë të duhura, si janë të duhura, se ju nuk pra refuzimi nga ata mund të jetë politikisht. Jo, nuk është çështja e refuzimit politik, është çështja e refuzimit sepse thjesht nuk mund të sjellin shoferat të lënë dy javë në Shqipëri në një situatë pa qartë. Atëherë, ne duhet ju drejtohemi o bizneseve transportuese maqedonse, o atyre malazeze, të cilat duke ditur se oferta jonë është më e reduktuar, sepse mungon tashmë në treg oferta e transportit serb, atyre automatikisht rriten çmimet. Duke qenë se trajektoria që duhet ndiqet nuk është më e shkurtra, më ekonomike, por është një trajektore më e gjatë, si që është ajo e Malit Zi apo e Maqedonisë, atyre automatikisht rriten çmimet. Dhe ne, eksportet shqiptare janë në pikën e tyre më të ullët, më delikate të gjithë historisë së tyre që mbaj mend në këto 20-25 vite që merrem me eksport, për shkak të zhvlerësimit euros, dhe në qovë se ne i shtojmë tashmo edhe kosto transportit ekstra të deformuara, jo të prejardura nga tregu, atëherë ne fillojmë dhe i bëjmë eksportet shqiptare, i bëjmë praktikisht të pa mundura, dhe nuk është puna se dikush një publik i thjesht mund të thojë, e o mjerë thotë se do rinë ca eksportues të pa eksportuar. Nuk është çështja se janë disa eksportues që nuk do eksportojnë, apo do ngjelen pa fituar ca para. Këto eksportues eksportojnë produkte të prodhuara nga mijëra fermer. Pra, janë praktikisht mijëra fermer të cilët kanë harxhuar, kanë investuar gjatë 6 muajve, kanë derdhur djerës, kanë bler farë, kanë hedhur gjithë inputet e nevojshme dhe në fund fare nuk arrin dot të shesin produktin ose do ta shesin produktin për fitime jashtëzakonisht. Po pra kjo është ajo që un po thoja, Zusi, kjo mund sjellë dhe prishjen e kontratave dhe kjo për shembull rrezikon dhe vitin e ardhshëm sepse edhe kompanitë serbe thonë, ja mund ndodhje e njëjta gjë, pse duhet rrezikojmë ne me Shqipërinë dhe goditja më e madhe këtu janë eksportuesit shqiptar me kontratat që kanë. Atëherë, përgjithsisht këtu kontratat janë fleksibël. Mm-hmm. Dhe nuk mund them se prishja e mos eksportimi sot do prishi kontratën edhe për vitin tjetër, por ajo që ndodh me një herë është kjo, që ka ndodhur, që importusit dhe pritësit e mallit nga Serbia, pa diskutim që kanë filluar të shohin për burime të tjera alternative të furnizimit, si nga Turqia, apo nga Maqedonia, apo vendet të tjera, dhe në qoftë se ato ndërtojnë një marrëveshje, ndërtojnë një kontratë me këto të tjerë, qoftë edhe në kushte emergjence, qoftë edhe në kushte pa favorshme,
për t'ju rikthyer përsëri produktin shqiptar, do të kërkohet minimalisht 1 deri në 2 javë të tjera. Dhe sikur nesër të zhbllokohet kufiri, ka shumë gjasa që produktet shqiptare për një javë, 10 vjet, mos arrin do t'a gjejnë me një herë tregun e tyre. Por produktet shqiptare në momentin që arrin, flasim për produktet bujqësore, momentin që ato arrin pjekjen dhe pikën e vjeljes, ti mbash përsëri në vegetacion edhe 10 ditë të tjera. Uroj mos kemi stok sërish. Është përsëri një humbje tjetër për fermerin. Pra, e gjithë kjo situatë pa qartësie, pa sigurie, pa parashikueshmërie, më saktë me thënë, po krijon probleme, por po ja krijon probleme prodhuesve shqiptar, eksportuesve shqiptar, fermerëve shqiptar, qytetarëve shqiptar, sepse pritësit e mallit e gjejnë zgjidhjen. Tregu është i mbushur me produkte, nuk është se po nuk quam ne do bëhet na me zi, janë të tjerët gati për ta plotësuar. Sigurisht janë gati. Zusi dhe një pyetje të fundit lutem, në lidhje me tregtin që ne kemi me Kosovën, shumë bledhje qeverie kemi pasur, shumë marrëveshje janë nënshkruar. Vjon ende të kemi barriera apo e kemi lehtësuar shkëmbimin e eksporteve dhe me Kosovën? Atëherë, të gjitha marrëveshjet që bëhen, unë vjen një lloj dhimbje, një lloj trishtimi sa herë i dëgjoj, sepse kuptoj që ka shumë patetizëm politik. Do të thoja se ka edhe vullnet pozitiv, nuk është se e vëmë diskutim vullnetin pozitiv, por asnjë nga këto marrëveshje në fakt nuk po zgjidh problemin kryesor. Heqjen e atij traut që na ndan kufirin ndërmjet dy vendeve tona për mallra. Ne kemi heqë për qytetarët, pra unë si qytetar shkoj atje lë një kartë identitetit, as pashaport, as gjë fare, dhe për 10 sekonda kaloj kufirin, ndërsa mallrat duhet të presin të paktën 2 orë në përpika doganore, si kur çdo gjë të shkojë mirë, sepse duhet të bëjnë deklarata doganore, duhet të bëjnë certifikata, duhet të bëjnë kontrole, duhet të bëjnë verifikime, të gjërat duhet i bëjnë në të dyja anët e kufirit, duhet të presin në parking doganor, dhe ne në fakt vetëm sa i dim rrotull problemit, por ne nuk po e zgjidhim problemin. Problemi është i zgjidhur kur një faturë që lëshohet në Shqipëri për të vajtur në Saranë, nga Tirana në Saranë, dhe një faturë që lëshohet për të vajtur nga Tirana në Prizren, kanë të njëjtën formë të trajtimit, pa u ndalur rrugës, shkojnë menjëherë në destinacion dhe nuk ka barriera të tjera. Kjo është krye marrëveshja që ne duhet bëjmë. Pa bërë këtë marrëveshje, të gjitha të tjerat janë... Kjo s'është bërë akoma, apo është bërë dhe nuk zbatohet? Kjo nuk është bërë akoma. Urojmë ta bëjmë dhe më pas urojmë të zbatohet, se po mbeti vetëm këshu në për tryeza, në për letra, prapa të probleme do keni ju eksportusit. Mirë, Zusi, unë të falenderoj për kohën dhe për gjitha këto shpjegime që na dhati. Ishe kënaqësi ditë mbarë. Faleminderit. Ishim e kreun e eksportuesve, zotin Alban Zusi. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, qëndroni me ne, kthehemi më njëherë pas pak.